Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini. Ja kur i takohemi edhe këtë pasdite të Sahana, duke uruar për të gjithë ju që të keni javë të mbarë, ditë sa më të bukura me energji të mirë dhe me dëshirën për të bërë gjëra të bukura në vazhdim. Ne do të mirëpresim në këndin ton të bisedës në këtë pjesë të parë një shqiptar që pa diskutim na ka bërë krenar të gjithëve. Lindur në Gjakov, me origjinë nga Laçja, i vjen për të dytën herë në fakt në studion ton të pasdites, sepse një profil të tij e kemi patur sezonin e kaluar. Por sot do të na tregojmë në detaje për angazhimet më të fundit edhe për seminare, trajnimet edhe gjithçka tjetër që e kanë risjellë në Shqipëri edhe në Kosovë. Konkretisht do mund ta prezantoja me pak fjalë si shqiptari vetëm i licencuar në fushën e sigurisë nga Departamenti Amerikan i Sigurisë, SWAT dhe instruktor policie. Mban seminare kudo në botë dhe është një ndër 10 personat që zotron nivelin më të lartë në këtë fushë. Ai është Ulix Gjonaj dhe unë e mirëpres më një herë në studio. Ulix. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vjen. Faleminderit shumë që të kemi sërish në studion tonë të pasdites. Ishte klasi. Si të ka gjetur kjo periudhë, me sa punë, me sa angazhime? Po, angazhimet ka qenë tepërta, me qenë se trajnimet shumëta edhe në Shqipëri, edhe në Evropë, edhe në Amerikë, do në që me të vërtet mas situatës do në që ne ka plej gjithë botë në Covidit, ta shina paka shumë të hapër, edhe kështu që do në fillu në me njëherë një aktivitet edhe në trajnimet shumë të do në barë Evropë edhe Amerikë. Ok, sa ko të të qëndrosh në Shqipëri këta herë, se më duke të kemi për shumë pak dit, apo jo? Jo, se do iki, ne se do iki prapë Zvicër, kështu që është shumë shkurt. Dhe ke gjetur pak ko, e di që të kemi munduar pak për gjetur pak ko për studion tonë, për e vlerësojmë shumë. Atëherë, për parë se sa ne të sistemojmë në këndin tjetër të studios edhe të fillojmë bisedon për të gjitha angazhimet edhe trajnimet që të kanë sjellë këtu, le të ndjekim disa pamje nga trajnimet më të fundit që kanë realizuar në Shqipëri, kështu që i shohim tani edhe rikthehemi. Ulix Muntula, më faleminderit. Ka i shumë dinamik në ato pamje që ndoqëm, sa thjesht ideja që mund të gjëndet një person në kushtet e tila, por vetëm mbrojtja dhe siguria është më e rëndësishme. Ajo është prioriteti parë. Prioriteti parë. Ulix, çfarë të ka sjellë këtë herë në vendin tonë? Po, në fakt, këtë vit do kam qenë dy herë, në muajin maj, dhe trajnimi fundit do që ishte në muajin tetor, ku ishte në pjesar të policisë edhe të ushtrisë, ishin nga Kosova edhe nga Shqipëria, ishte një trajnim me të vërtet intenziv, jo i letë, mirë po janë sjellë ato taktikat më treja, më moderne, do të thonë që nga SWAT-i, policia amerikane, po dhe nga ajo izraelite, do të thonë që janë të kombinuara dhe të japim një aftësi apo një rritje të nivelit profesional të policëve, do të thonë që operojnë apo veprojnë në shtetin shqiptar apo të Kosovës apo të shteteve tjera. Ulix, me punën që ke bërë edhe me trajnimet që ke realizuar, a ke vënë re një lloj ndryshim në qasje dhe në interes për të patur forca policore dhe ushtarake sa më të trajnuara edhe të abdetuara pa diskutime çdo ndryshim që vjen me kalimin e kohës? Me të vërtetë është për të ardhur keq, sepse ke menduar që mas situatës të Covidit do të jetë interesimi shumë më i madh. Mirë po pushiet një neglizhent, si mund të themi një mos vullnet i policisë, jo vetëm këtu në shtetet të Balkanit, por edhe në Evropë, dohen që policia nuk është aq shumë aktive, e kështu që dohen po do jetë, po në qose vazhdo këtu, do tjetë prap një problem tematik, dohen i malë, dohen bare Evropën, për shkak që shumë policia në duke lanë policinë, për shkak të paga, për shkak ndryshimit ligjeve dhe kushteve tjera. Kështu që Evropa do ketë edhe ashtë të pas një munges policisë. Kjo ashtë tash varet nga shteti që nuk i ofron trajnimet vazhdushme, sepse Amerika ashtë një shtet, dojnë që policia dojnë është gjithmonë aktive me trajnimet treja, gjithmonë trajnon instruktorët në departementet ndryshme, dhe në që ose dojnë shemull, une nuk mund të jemë aktive, është një instruktor tjetër që i trajnon ata dhe janë gjithmonë në aktivitet. Mirë po, në Evropë është një situatë pak ma... Ka mungesë të vazhdueshme trajnimesh? Po, për shkak që nuk pagun shteti apo komisariati PEZA apo një stacion i policisë, kështu që dojnë polici nuk mund vjen me pagën e vetë që kuptohet se është paga e policëve po flasë në Kosovë, Shqipëri apo në shtetet për rrëth qena. E kështu që ata dojnë, okej, nuk e pagun shteti, pastaj asaj nuk e pagun se nuk ka ku të merë tollët. E këto e ndonë ato arsyet.
Mirë po janë edhe arsye tjera, sepse disa shtete do në operojnë vetëm me njësit speciale dhe i harrojnë njësit tjera, shamo njësia për intervenim shpeta, për njësi patrulluse që është vazhdimisht gjithë ditë do në me probleme që janë rrugë. Kështu që ka hum paka shumë ai vullneti edhe policia do në nuk e ka atë vullnetin do në që të punon edhe të ketë uniformen që të mban do në me një profesionalizm apo me një respekt. Është lepem me njëta situatë, ma më vjen keq që mund ta bëj këtë si lloj dallimi mes Shqipërisë dhe Kosovës, ne jemi shqiptare dhe Shqiptaria, po a është pak a shumë e njëta situatë, është e njëta qasje që ke vënë re edhe në Kosovë dhe edhe në Shqipëri me trajnimet që ke zhvilluar? Po, është e njëta situatë, jo vetëm në Europë, gati në Evropë, domethënë është, po flas, Europa është pak a shumë avancuar, mirë po pak më avancuar, mirë po pjesa e Ballkanit është me të vërtet për të ardhur keq. Për të ardhur keq. Trajnimet që të kanë sjell konkretisht, për çfarë bëhet fjalë, duke dashur t'i përmendim të dyja, sepse është një trajnim për forcat policore dhe ushtarake dhe tjetra që ngjall shumë interes në fakt, një trajnim krejt ndryshe dhe i veçantë në veçantë për gjininë femërore, referuar edhe disa prej rasteve që kanë bërë shumë lajm të ndodhura në Kosovë, në mos gabofsha. Megjithatë le t'i marrim me radhë. Trajnimi do që ka qenë 6 ditor intenziv thuhet do që fillon me ngjesh, është dikon çdo ditë ka 12-13 orë në ditë trajnim. Është për close protection operation, do për mbrojtjen e afërt. Mirë, po aty nuk është vetëm mbrojtja e afërt, po mësohen edhe mënyra të taktikave të arrestimit, fiksimit, neutralizimit personave. E kështu që është një program apo një program trajnimi akademik. Nuk është një program trajnimi doon për civil i dedikum prej personave doon që kanë kryer kurse, mirë, por ky është drejt për drejt një program doon që jam i licencuar dhe i specializuar drejt për drejt nga programet akademike amerikane. E kështu që trajnimet janë shumë intenzive, nuk e kalon çdo kush, mirë, por çdo policë, çdo ushtar duhet vjen ta sfidon veten, doon ta shef se deri ku është. Çfarë ke vënë re në këto trajnime? Sa arritën t'ja dilnin dhe sa jo, edhe sa shumë u evidentuan pas edhe niveli që deri diku ishte? Nuk, gjatë gjithë këtyre viteve që kam pas edhe nga Shqipëria, nga Kosova, Macedonia, kanë qenë edhe nga shtetet tjera, njësia ka qenë nga njësia speciale, njësia për reagim të shpejtë, gjitha sektore, nuk është që është njësi speciale, është më i fortë, sepse programi duan që është nga une, nuk është i njoftë për gjithë njësitë. Do në është një program shumë i ri. Do në mësohen gjana treja, do në që ata ndonjëherë nuk i kanë pa. Kështu që do në ata futën paka shumë në atë, si mund them, atë rëndësin e programit, dhe duhet balafaqohen, do më thonë, dhe të mësohen gjana, do në që ka vinë nga une. Nuk e kanë kalu gjithë. Nuk e kanë kaluar gjithë? Jo, nuk e kalojnë gjithë, do në që, edhe pse janë, sepse, të une nuk i për certifikata aq letë. Doan sepse duhet me arrit maksimumin e pikëve, si mund ta themi, nuk shej certifikata vetëm kot, sepse licencum dhe i certifikum për departamentit, unë jam i betum, domthonë nga shteti i Amerikës që nuk shej certifikata kot. Lëshohen certifikata kot prej agjencive të ndryshme, shkon me ka 2-3 orë me një certifikatë dhe shkon të aty thot, unë jam, kam kryj për këta, mirë, po aty nuk janë certifikatat, një programi akademik. Rik, zëtë bëj një pyetje për të doja, të kisha një përgjigje krejtë e sinqert. A është bërë në një përpjekje për shambull, duke dashur të bindin për marrën e një certifikate? Po, shumë. Janë bërë përpjekje? Shumë, doonë, sepse janë mësu, janë disa agjensi tjera, doonë, Shqipëri, në për Hungari, në për Çeki, doonë që japin begja edhe certifikata dhe bëhon me lek, që mund themi. E doonë, ata, mendojnë gjithmonë që edhe unë jam, jo. Doonë, ata janë njerës doonë që shesin begja, tash për tash, që është tem mirë që e lidhe këtë tem që problem po kanë edhe policia, sepse kur penal polici pe hap begjin edhe ata i din për thotë jam koleg me ty. Doonë, penëshmon edhe policin, sepse polici ka një akademi policis, mirë po këj personi e ka ble, nuk mund të konsiderohet si të njëjtë ata persona. Mirë po tash është gju, se disa i kam dërgu edhe në Kosovë, në Shqipëri, doonë disa begja që të keni kujdes policia mos bin prej e këtëne, sepse janë, që thotë në atë gjuhën angleze, janë fake. Janë persona doonë që shkruan International Bodyguard ose antiterror ose organizatat ndryshme të policisë, edhe on ato nuk janë fare. Do që duhet të kenë me të vërtet kujdes policia, do kur një person identifikohet me ato begja. Cilat kanë qenë disa nga sfidat përballë të cilave janë vënë të gjithë
pjesëmarrës, si le të themi në trajnim. Ne po i shikonim deri diku edhe në pamje. Do kërkoja ju lutem nga regjia të na jepni ndërkaq në mbulim pamjet që vijnë nga trajnimi 6 ditor, edhe Ulikse do të na shpjegoj disa nga sprovat, le të themi, që u është dashur të kalojnë secili prej tyre për të kaluar gradat edhe për të marrë certifikatat në fjalë, të merituara, plotësisht të merituara, siç e tham. Të merituara, se te unë ndonë nuk hipen fakt certifikata si sa më parë. Ka të ndime, ka spekulime, ndoshta po jo. Do në ata që kanë qenë pjesë e trajnimit, do në ata dinë saksisht se kush është Ulik Zhona dhe çfarë programit do në policisë, do në të akademisë policore të sistemit amerikan dhe izraelit do në trajnon. Këtu është e kemi edhe një musafir nga Washington Police Department, që është me ngjyrë të kuqe, që është Charles, është instruktor policie dhe instruktor do në dhe punojnë si policisë. Do në gjithmonë ku shkoj, shkoj me persona do në që e kanë një farë vlere. Okay. Janë do në nga policia. Këto janë do në jo vetëm trajnime dhe mënyra taktike, po janë do në që futet lodhja, mënyra psikologjike, mënyra filozofike, do në gjitha do në i përvohen gjatë këtyre, edhe në fut të testohen edhe certifikohen. Ata do në që nuk i kalojnë, jo vetëm që ka kry mënyrën taktike, ka qeni mirë kurse në tjerat, do në këtu du tjetë në gjitha aspekte do në du tjetë i njëjtë. Që të certifikohet. Jo njërën ma pak, tjetërën ma shumë, okay. Po gjitha do tjetë të tiket ato vlerë, ato pikat do në maksimale. Cila ka qënë një ndër pjeset më të vështira të niveleve dhe përme? Pjeset më vështira kuptohet, përveç të aktive ka mbrojt se do në është pjesa këtu, do në që, si kërë bëjnë marinca, do në 1 orë 30 minuta kanë vetëm trajnimin në breakdet. Do të ballafaqohen me ranën, do të ballafaqohen me ujin, do të ballafaqohen me shumë gjëra tjera, edhe nuk lejohet që të dorëzohen do deri në përfundim. Okay. Sa janë tërhequr ose më mirë le të themi sa ja kanë dalë nga sa pjesëmarrës sa arritën të certifikoheshin. Herë në fundit nuk janë certifikuar të gjithë, doan vetëm 2 nuk janë certifikuar. Pastaj edhe në Zvicër grupi doan që nuk janë certifikuar të gjithë. Dikun 2, 3, 5, mund të shkojnë deri në 5 që nuk mund të certifikohen. Po ka pas grup do në që është certifikuar komplet, sepse kanë qenë tim, do në nuk ka pas në do një nga do në përqamje mes, jo, unë jam ushtar, unë jam polic, unë jam maj mirë, si ti e maj mirë se une, do në kanë funksionu do në si grupe dhe ja kanë dalë gjithë së bashkë si grupe. Ata do në që kanë bërë këtë dalim, unë jam maj mirë, ti e maj, jo, ti nuk e maj mirë se une, ata kanë dështu gjithmonë. Ku është zhvilluar trajnimi, Ulix? Trajnimi fundit është zhvilluar do në Shëngjin. Kjo, kurse trajnimi tjera janë majtë në Tale. Okej, okay. Bëjt fjalë për trajnimin tjetër, të vendosim fokusin tani në një trajnim, le të themi, disi ndryshe, organizuar në veçanti për gjinin femrarë. Po. Okej, okay. Si erdhi ideja e një orë? Ideja do nishte që situatat e ndryshme që ndodhen në Kosovë, po nuk kanë ndodhen, do është edhe vene tjerë, më nuk kanë qenë të informuar, do në dhunimet edhe keqtrajtime, do në të femrave, apo rafjet të ndryshme, e kështu që do në, në Amerikë janë do një instruktor do një që punojnë këtë fusha për t'ja për disa programe të reja për trajnim gjinisë femërore, do një sepse ato nuk mund të kenë një forcë sa të ketë një mashkull, e kështu që ai program është dizajnuar që thirët e smart defense, ose woman self-defense, do një që i ofron teknika atleta inteligente, që në rastet të rizikshme, do një ta ketë një djeni se si ta neutralizon, po jo që ta shkatron definitivisht sulmusin, po vetëm ta neutralizon dhe të ketë mundësit që t'ik nga ajo situatë do në që i ka ardhë. Kush ka mundur të marrë pjesë në një trajnim të tillë? Si është organizuar edhe si janë ftuar, le të themi, njerëzit? Interesimi ka qenë shumë i madh, me të vërtetë, sepse është diçka e re. Kam pas edhe ma vonë, kam pas edhe telefonata dhe e-maila, do në se kam pas dëshirë të marrë dhonë këtë pjesë të një, po jam njëftu me vonë. Këtu kanë marrë pjesë do në gjitha moshat që kanë pa vetën që janë fit, do në që mund t'i përbalojnë një trajnimi 3 ditor, edhe trajnimi 3 ditor ka qenë intenziv, 5:30 tipik ushtarak, 5:30 do në kanë qenë breakdet dhe në ora 22 në brami, ose ka shku ora 1 në brami, do në që gjë femër që ta sfidon vetën, ta shes që gjdo kush mund t'ja del, vetëm që ose vjen me vullnet. Se disa do një jo, nuk mundëm qenë ka Iran, mirë për momenti kur për ndodhë rëziki, do në si e vlerësën atë situatë, dush me të regu vetën se kush je, sepse jeta e një femre apo një personi është ma prioritet se sa
një person do në që vjene shka të ndhunë. Pra, ka që një qasje e gjërë, le të themi, nga vajza dhe nga gra për të marrë pjesë edhe për të mësuar disa taktika bazike, kryesore, se si të vetë mbrohen në situata të ndryshme të përditshmërisë së tyre, të jetës së tyre, dhe kanë ardhur disa prej tyre me frikën që si do ja dalin ose kanë tentuar në një moment të tërhiqen thjesht sepse gjithçka u është dukur shumë e vështirë. Po, ka qenë kjo. E para ka qenë dhënë se është mundur dhënë që u ligëzon ai të vjen edhe trajnimi me të. Kjo ka qenë ajo arsye dhënë pikpytja e parë që mund themi, a do vjen ai apo do vjen do dërgoni asistent tjetër, po. Mirë po, disa kanë ardhur me si mund themi 50-50. Do ja dal si do jetë vështirë, do lëndohem. Don gjitha këtu analizojnë. Nuk ka trajnimi tim don është pamundur shumë pak mund të lëndohen. Jo vetëm me pakujdesin e tyre, sepse grupi fundit i femrave askush nuk ka lëndu, lëndime serioze se tash gjëja nuk është e pastërt. Mirë po, pas trajnimit, ato kanë thonë që kemi pa një ndryshim 100% vetveten. E kemi fituar domthonjë jo vetëm mënyrën e sfidës që duhet të kalojmë gjitha, domthonjë atë lisin që e kanë bajtë policia, e kanë bajtë edhe femrat. Sepse mënyra psikologjike është ajo domthonjë që dominon. Nëse i thu kokë, i thu mendjes, po, edhe unë mund ta baj këta, e ban çdo kush. Pa marr parasysh a është 50 kg, a është 80 kg, a është 100 kg. Tash kam gjithmonë jo, të kishte qenë 3 ditë, do ja kishim balla ato 3 ditë, sepse e kanë pa që çdo kush mund t'ja del. A kanë kërkuar, a ka patur kërkesa në rritje për shembull, iniciuar edhe nga shembujt nga njerëzit që kanë patur rrotull, kanë ndarë përvojën, historinë e tyre dhe kanë dashur të tjerë për shembull të antarësohen më vonë, kanë kërkuar që një trajnim i tillë të përsëritet në vazhdim? Po, kam prapë tash është do të jetë maj prapë në Shenzhen, do në muajin maj, trajnimi tjetër do të thotë i veçantë për femrat. Po ashtu trajnimi dhon që është për close protection operation që do të jetë. A do të ketë disa kritere për të bërë pjesë e trajnimit? Do të jetë dhon që të ketë dështjet me dëshmi të penalitetit, dhon që të jetë i pastër, nuk do të ketë probleme dhon mbrana shtetit apo jashtë shtetit, ato verifikohen gjitha. Duhet plotësohen disa formular, disa gjana, kurse shikohet fiziku, shikohet mënyra se ka pas ndaj smundje apo diçka që mos vjen don me ndaj smundje don aty, edhe i jepet mundësia don që ta provon veten. Kurse prej policisë janë disa procedura pak më të shkurta, sepse ata janë punojnë policia dhe ose në ushtri ata nuk kanë nevojë don që të jenë procedurat verifikimit sepse është vetë policë, kështu që janë disa procedura më të shkurta për. Çfarë kanë mësuar më së shumti gjatë këtij trajnimi? Në bazë, tash, s'po flasë vetëm trajnimin e fundit, po gjatë gjithë trajnimin dhe në që janë, kam gjithmonë komunikata me policë, dhe në që teknikat që i kanë mësu, ju kanë dimu shumë, dhe në gjatë arrestimit, apo nëjë problemi, dhe në që kanë që arsulmu policia, apo diçka. Dhe në kanë fut në kontrol shumë shpejt, sa që herë në fundit më tha, nja, tash nuk ashtë me në si tja u përmë hemër, kanë qenë 4 policë kolegë, ata s'kanë mujtë, une me teknikën do që e kam su këto, e neutralizova dhe gjithë më thanë, shumë letë bre e futën kontrol, po kja është sepse Amerika doonë, programi Amerikan është gjithmonë në zbulimeve teknika, apo përgatitjeve teknika, do që ja mundëson pjestarve në zbatimit ligjit për Okay. Do i kthehemi sërish këtu, po dua vetëm pak ta mbajmë fokusin tek trajnimi i vajzave. Më shumë pyetja ime drejtohej rreth atyre në fakt. Çfarë kanë mësuar gjatë këtyre 3 ditëve? Për çfarë ato mund të ndihen të sigurta tani, edhe të kenë vetbesimin që mund t'ja dalin përballë një rreziku? Është trajnimi do një gjiris fermore është fillon, do në ushtrimet e mëngjesit janë bregdet, pastaj këthemi tek palestra, apo të gvenit do në që ku trajnohet, mësojnë taktikat mbrojtëse. Mirë, po nuk janë taktikat mbrojtëse për neutralizim, arrestim, do në sepse nuk janë pjestar polico, po do në situata do në që ndodhin sot, kapja, shambull në fyt, ngulfatja, kapja në tokë, do në kapja për flokë, shumë mënyra tjera, mësojnë teknikat. Mirë po, pas taj ma vonë, do më të demonstrohen mënyrë, si më të themi, 99% do në si realitet. Sikur është duke ndohë. Po, persona që janë, do në janë gjithë të ma to, si më të themi, mbrojtësit, koka, edhe do në ato vajzat mund godasin të ashojnë vetë dhe nësa
ku mund të arrin. Po, dhe sa mund të arrin. Edhe, doan, është një program që ka një lidhshmëri, pastaj testohen doan mbrëmje, kur janë të lodhura, e shoh doan se sa mund të përdorin memori, doan mënyrën psikologjike edhe ata fizike, e kështu që doan, atër në fund doan balancohen gjitha, edhe vjen ajo që pa marrë parasysh a është e lodhur, apo nuk është e lodhur, tekniken doan që e praktikon, aje funksionon doan. Edhe funksionon sërish. Ka patur ndonjë rast impresionues me ndonjë vajz për shembull që arriti t'ia dilte përtej pritshmërive në gjithë trajnimin që ju bë? Ata ja nxjerrim ne. Doan okay. Na mbrenda këtyre 3 ditëve unë doan mundohen al maksimum që doan nxjerri shumë nga ato. Edhe dikon ka pas vajza doan grup doan që kanë pas frikë të godasin. Mirë po, ditën e tretë, doan ato kanë qenë bombarduese, si mund themi, sa që edhe ajë që ka pas atë, doan e ka, nuk e kanë di, po e kanë di, doan që, oh, po funksionoj ka doan kjo. Që në maj do të kemi një trajnim tjetër, që do të përsëritet edhe mendoj që do të ketë shumë interes për të gjitha vajzat edhe gratë edhe themi këshun veçanti për gjinin femrore, sa i takon vetë mbrojtjes edhe mësimit të disa teknikave kryesore, se si mund të mbrojnë vetën në situata jo fort leta. Po, në maj është, mirë po, unë e them gjithmonë që duhet jo vetëm femrat, jo vetëm meshkujt, po, në përgjësi, duhet gjitha, si fëmijët, si, duhet që t'investojnë vetë vetën për diçka, duhet që sot kriminaliteti është në rritje, nuk është në rënje. Problemet gjithmonë, situatat ndryshme, duhet janë gjithmonë në rritje, nuk janë në rënje. E kështu që duhet sot një person duhet jetë paka shumë ta ketë një vetëbesim, që a do kthehet natën mbrëmje apo do kthehet ditën kur dikush tenton sepse sot nuk është vetëm që ai vjen dëshiron të merr lek, po doon të shet diçka që është e vlefshme, edhe ti gjithmonë je i sulmuar, tash se si ndodh pastaj se në farfazë shkon ajo, aty nuk mund dihet asgjë. Ai vjen te ti ose te une, mirë po nuk e dim se si do të përfundoj kjo. Kështu që momenti kur je ti përgatitur ose ai, atëre doan e ka një far sigurie, doan që në që ose vjen, unë e di se si të reagoj, ta neutralizoj, ta përduri forcen pak ma shumë, apo pak ma pak, doan që gjithmonë është sukuraj senzori, doan që je pat sinjalin kur është largë dhe kur është shumë afer. Okay. Kjo është, këto e në ato, doan që është me të vërtet një program shumë i thjesht, pra ta quhet smart defense, doan një mbrojtje inteligente, apo... një shkathësi, do mos mund ta themi ashtu. Okay, se amerikanët dhe izraelitët thojnë një thënie që thojnë simplicity is genius. Do mos thjeshtësia është gjeni, nuk thojnë që është forca është gjeni, po okay. Thjeshtësia e këto thjeshtësia duan nevojitën së ditë. Do të lësh Shqipërinë shumë shpejt. Po, vetëm sot për pak kohë. Unë erdha nga Amerika, që isha atje që kisha trajnimin doan me police jiu-jitsu me një ekspert, doan që ina mbledhmi doan gjithmonë ne instruktorët dhe diskutojmë gjana të reja që ka ndalë, edhe nga Amerika isha do në erat dire këtu, tash do shkojnë Zvicër, pas taj prap në përvend dhe tjera. Ti e mësuar me këtë lojete dinamike, mendoj. A të bënë më përshtypje u likës që je kësho gjatë gjithë kohës në Lëvizje? Po, me thonë drejtën tash jam mësu, mirë po në momentin shemull ku ishte Covidi, edhe nuk, në fakt edhe në kohën e Covidit kam Lëvizë. Sepse Amerika doan kanë qenë shumë shtete që kanë qenë tapra me disa. Edhe filloi një faranje, doan e shisha vetë diçka nuk është në rregull, nuk ka funksionon. Mirë, po për fat nuk u zgjat shumë kjo. Edhe doan nuk i pritoj rrugës, doan 8 orë, 12 orë shembull deri në pezon Miami apo California apo San Francisco, tash më duket si të vish shembull Curi Tirana apo Curi Prishtinë. Çfarë të pret momentalisht? Cilat janë disa nga trajnimet ose punët, angazhimet që ke? Tash muaj dhe tër do jap vetes më shumë, do të thotë kem pak a shumë një lloj pushimi, pastaj sepse vijnë festat Krishtlindje dhe Viti i Ri. 2023 do të jetë prapë ngarkuar, do kemi trajnime dhe janë përgatitjet me Malzi për një trajnim me policinë malazeze. Pastaj trajnimet këtu në Amerikë kam mas pak këtu 6 apo 7 trajnime, do që do të jenë në për shtetet ndryshme Minnesota, Florida, Connecticut, është mundësia do që do të jetë edhe në Washington, e kështu që 2023 është
gati mu them që është e planifikuar. Është planifikuar. Po, plus edhe trajnimi don që bëhen për Zvicër, Austri, don dhe këto janë don. Këto në fakt nuk i njeh, se nuk janë don aty, këto janë trajnimet i njeh gjithmonë ato që kanë më gjigante, don më gjigante them me SWAT-in, me sherifat, me state troopers, sepse këto në Evropë don këto janë. Cili është një ndër trajnimet më të veçanta që ke realizuar deri më tani dhe që je impresionuar nga niveli, nga cilësia, nga gjithçka tjetër me cilën je ndeshur? Ashtë pak pufthu për Evropën apo në përgjësi? Më mirë për Evropën, base mund të të marim se me, emri në një vëndi, se nëse do të temë në përgjësi, mendoj se e kemi përgjishat. Së po flasim për Amerikë, se ato trenimit në Amerikë janë, ato nuk rral mund shihen në Evropë, dhe në është fakt, sepse ata bëjnë investim shumë madhe dhe në Izraelë. E mbaj mend që ke dhënë një përgjigje të tillë. Izraeli, Amerika janë dy shtete do të thonë. Është e pritshme përgjigja. Kurse për në Evropë do në janë trajnimet me bundes policaj, trajnimet do që ka marrë me grupet kantonë policive të Zvicrës, me policinë do në me një trajnim dy ditor me në Maqedoni. Në Maqedoni. Po, në Maqedoni kam qenë. Kurse trajnimet do që kanë qenë edhe këtu në Shqipëri janë që kanë qenë gigante, do sepse e kanë pa diçka që vjen prej Amerikës dhe Izraelit. Dhe që është ndryshe. Po, po. Të falenderoj shumë. Sepse është breakdeti, është ajo ajo kënaqësia do që e bjen diçka të re do në shtetin tënd. Pikërisht në vendin tënd. Kjo faleminderit shumë. Gjithmonë kënaqësi dhe shumë nder që të kemi në studion tonë edhe që me një profesionist të tillë edhe me një personazh që mendoj shkrenari për të gjithë shqiptarët, mund të falenderoj me gjithë zemër dhe t'ja mirënjohësa që gjen kohën për të bashkuar me ne në studion tonë pas ditës. Faleminderit edhe për jush, edhe për ftesën, edhe me të vërtetë e kam pritë me kënaqësi, e kështu që edhe ju uroj suksese edhe gjithë të mirat. Faleminderit shumë, uroj më të mirat. Ne kemi publicitet tani, kthejmë shpejt.